Në thinë, nuk është të skandalizohen, kur të gjojnë që Rama zgjedh Erdoganin. Të gjithë e dinë që do zgjedh Erdoganin. Është një gjë natyrshme. Nuk shokohet njëri. Nuk e di këtë gjë. Po jo, Beleri do ne konfirmoj është kështu apo jo, se Beleri është në shtet asgrek, është në shtet shqiptar, jeton në Athinë, jeton në Rim. Unë besoj me ardhjën e Ramës të gjithë në Athinë, presni që marrëdhëniet dypalëshe të rregulloheshin, të ngjiteshin në një nivel më lart dhe jo të prishëshin. Nuk besoj se nga qëndrimi i Zotit Rama në Athinë, shumë njerëz që janë zgjënjur. Edhe akoma ngelen të zgjënjur, po të shkojë reagimet, kanë mosbesim, se nuk do, edhe njërë për njërë akoma, do më thënë, zdo mbaj fjallën për të quar në hëllë. Në qëfë se Rama bëhet kukull në duar dhe Athinës, do kemi sindromin e Stokholmit për sëri. Në qëfë se Rama bëhet kukull në duar dhe Vučićit, do kemi sindromin e Stokholmit për sëri. Shqiptarët ka qenë 100 vjet dhe fundit, ja më rëpara, se më rëpara shqiptarët kanë pas faje të rënda, pëton? Kanë luftuar në kratë Osmanëve, kundë Greqisë, kundë Malezijë, kundë Serbisë. Po, 100 vjet dhe fundë, nga momenti që këtu janë... Atëherë shqiptarët ishin të mirë, sepse mbroni krishterimin në dikur, mos... Jo, më flasë në kërën e përndajtë Osmanë. Ishin kundër Turqive, së këndërë për shketa të bërë. Po, e nga tëroni me fejnë, kështë këta më mëshë. Po, flisja për periudën për mesin e shekullit 13, apo qik më rëpar. Po, i qatë, i qatë. A, me doa se më shkopë në kërën e revolucionit greke dhe këtej. Tani, Quri thot që në Shqipëri duan shumë Turqit. Unë nuk mendoj që është problem dashurie. Për të është problem konvenjence praktike që ka një. Unë nuk e duan, unë thash mendimin tim për Erdoganin. E me gjitha të përsëri, në rrethanat konkrete, në cilat ndodhet Shqipëria, dhe një nga gjërat që përkufizojnë të rrethanat është fakti Shqipëria, nuk ka miqë të tjerë. Greqia është një vend i rëndësishëm, është vend me plot miqë. Çfarë rreziku ka Shqipëria konkret nga Greqia? Po çe ka rëzëri dhe mundshme? Jo, se mund, jo, t'ia them unë. Dëgjoj, se kujt mund? Ja po. Dëgjoj. Ne me grekët kemi një marrëdhënie të komplikuar. Jo të sinqert. Për shembull, shumë drejtime. Po fjala vjen grekët gjithë këtë periudhë. Kanë lozur me fat, ka shpërndar pensione, u ka dhënë pensione shqiptarëve në jug. Dhe pse do t'i japi shteti grek pensione njerëzve që nuk kanë lidhje me Greqinë. Bile as minoritare nuk ka pse do japi, mund do japi investime për ndërtuar spitale, për ndërtuar shkolla, por jo pensione, sepse ky është një diversion. Do të përgjigjet me Beleri. Tjetër. Unë mora një gjë. Mora një shumë, po. Po është ka ndodhur gjëra sjellja ndaj shqiptarëve në fillim fare, sidomos në fillim, në 10 vjeçaren e parë, që një shqiptar vllaim është kthyer tu me emër tjetër. Nuk besoj se vllaim donte ta bënte atë gjë. Kupton? Po kthye sepse po të ndronte emrin, po ta bënte Jorgo, atje do kishte do shifën ndryshe. Kështu që unë besoj shumë të legjendë. Unë po thel rastin e vllajit tim. Po mi nuk e besoj shumë që kanë detyruar, po ne. Jo, jo, nuk është një frymë e tërë, nuk është se ka pasur. Unë pse kam ndëruar unë? Ë? Unë pse kam ndëruar? Që ka emër shqiptar dhe mbi emër shqiptar. Fredi Beleri. Po ti je tani, ti je tani, çfarë është? Po është për minoritar. Fredi Beleri është emër shqiptar, mama. Pse se ndroi emrin? Po ka ikë në 90 dhe Fredi. Ka ikur se një kërkon njëri për se ky është grek. A je minoritar ti? Po jam minoritar, jam grek, kam origjinë greke. Po në Greqi ka, ka emër që e kanë emrin Elvis. Po, sa duash? Nuk ka pa fare pak. Po ky problem nuk shtohet për grekët, ky shtrohet për shqiptar që pra shqiptarët. Mos e morni ti gjithë tani. Atëherë kjo ka ekzistuar. Kjo ka ekzistuar. Te përgjigje, Beleri. Puna e pensioneve nuk është pension, është ding për minoritarët që jetojnë dhe nuk kanë të ardhurë në Greqi. Si të jetojnë ata njerëz? Egjipet edhe te shqiptarët që kanë letra dhe mund të letra dhe qëndrim të ligjshëm në Greqi, sepse është një asistencë që jepet për të gjithë shtetasit që janë mbi 65 vjeç.